Orgito Peçini ka pranuar me qetësi vendimin e gjyqtarës pajtim me Fetau për ta lënë burg pas vrasjes së Madrit Ulqinakut, një javë më parë në Elbasan. I ri u paraqit sot në seancë bashkë me shokun e tij, Claudian Stafulli, dy ditë pas arrestimit të tyre nga uniformat blu për këtë ngjarje. Peçini pranoi autorsinë e krimit dhe ka kërkuar gjyqtarës që dy miqtë e tij, Claudian Stafulli dhe Edian Dino, të lirohen pasi nuk janë fajtor. Edhe ndaj 33 vjeçarit Stafulli, u caktua masa e sigurisë arrest në burg. Ndërsa miku i tyre Dino vijon të qëndrojë në qeli, pasi është arrestuar një ditë pas krimit. Ai kishte treguar për policinë rreth anës se si kishte ndodhur ngjarja mbrëmjen e 17 gushtit pranë stadiumit Elbasan Arena, ku pas një debati të çastit, Orgito Peçini nxori armën dhe qelloi për vdekje 33 vjeçarin Madrit Ulqinaku. Dino ishte shprehur se dy shokët e tij, Peçini dhe Stafulli, kishin marrë drogë përpara kësaj ngjarjeje. ABC mëson se i pranishëm në seancë, ndërsa fliste Orgito Peçini, ishte edhe një psikolog i gjykatës, pasi akuzuari ende nuk ka mbushur 18 vjeç. Nëse akuzat e ngritura ndaj tij provohen nga gjykata, për shkak të moshës i ulet gjysma e dënimit dhe mund të qëndrojë në burg 5 deri 10 vjet.